njeriu në labirintin e ekzistencës. Jeta njerëzore, me gjithë kompleksitetin dhe të panjohurat e saj, është një udhëtim i ngjeshur me sfida, dhimbje dhe gëzime të përkohshme. Ajo është një kalim i shkurtër në një botë të pafundme, një flakë e vogël që ndriçon në errësirën e thellë të kohës. Në këtë udhëtim të shkurtër, çdo individ përballet me një mori përvojash dhe ndjesish që së bashku formojnë mozaikun e ekzistencës së tij. Të qenurit njëri në këtë botë është një mister që ka ngritur pyetje thelbësore për mijë vjeçar, duke sfiduar mendjet më të ndritura të historisë së njerëzimit. Nga filozofët e lashtësisë deri tek mendimtarët modern, nga traditat fetare deri tek shkencat e sotme, jeta mbetet një fenomen që na shtyn të kërkojmë kuptimin e saj, edhe kur përgjigjet që kërkojmë duket se na shmangen vazhdimisht. Çfarë është jeta? A është ajo thjesht një kombinim i reaksioneve kimike dhe proceseve biologjike, apo mbart me vete një thelb të padukshëm, një esencë shpirtërore që shkon përtej asaj që mund të shpjegohet shkencërisht? Pse jetojmë? A është jeta një dhuratë e dhënë nga një forcë hyjnore, një provë që duhet të kalojmë për të arritur një gjendje më të lartë ekzistence, apo është thjesht një aksident kozmik, një rastësi që nuk mbart ndonjë kuptim të veçantë përtej asaj që ne i japim? Si duhet ta përballojmë dhimbjen dhe sfidat që vijnë bashkë me ekzistencën tonë? A është dhimbja një mësim që duhet të na mësojë diçka, apo është thjesht një aspekt i pashmangshëm i jetës që duhet të pranojmë dhe të mësojmë të jetojmë me të? Këto janë pyetje që na ndjekin gjatë gjithë jetës dhe që shpesh mbeten pa përgjigje të plota. Secili prej nesh i qaset këtyre pyetjeve në mënyra të ndryshme, të formësuar nga përvojat tona personale, nga besimet tona dhe nga kultura që na rrethon. Për disa, përgjigjet gjenden në fe dhe spiritualitet, duke gjetur ngushëllim në besimin se jeta ka një qëllim të caktuar dhe se vuajtjet tona janë pjesë e një plani më të madh. Për të tjerë, përgjigjet gjenden në shkencë dhe në një qasje racionale ndaj ekzistencës, duke parë jetën si një fenomen të natyrës që mund të kuptohet dhe menaxhohet përmes arsyes dhe njohurive. E megjithatë, pavarësisht nga rruga që zgjedhim të ndjekim, misteri i jetës mbetet i thellë dhe i pakapshëm. Në këtë labirint pyetjesh, njeriu shpesh përballet me frikën e të panjohurës, me ankthin që buron nga paaftësia jon për të gjetur përgjigje përfundimtare. Por është pikërisht kjo frikë dhe ky kërkim i pandalshëm për kuptim që na bën njerëz, që na shtyn të kërkojmë, të pyesim dhe të eksplorojmë gjithçka që na rrethon. Jeta, me gjithë misteret e saj, është një ftesë për të menduar, për të kërkuar dhe për të ndërtuar kuptimin ton në një univers që shpesh duket indiferent ndaj ekzistencës sonë. Paradoksi i dëshirës për të jetuar. Në thelb të këtij udhëtimi të pafundëm është një paradoks i thellë, dëshira për të jetuar përballë një realiteti të ashpër dhe të vështirë. Njeriu, pavarësisht nga vuajtjet, uria, varfëria dhe sfidat e jetës së përditshme, gjen gjithmonë një motiv për të vazhduar përpara. Kjo dëshirë për të jetuar nuk është vetëm një instinkt biologjik përmbietesë, por edhe një manifestim i fuqisë së shpirtit njerëzor. Në mes të vuajtjeve dhe pasigurisë, njeriu nuk dorëzohet. Ai zgjedh të jetojë edhe një ditë më shumë, të përjetojë edhe një moment më shumë, duke vazhduar ciklin e tij në këtë botë me një këmbëngulje të admirueshme. Në këtë këmbëngulje ka një thellësi filozofike që na bën të mendojmë për kuptimin e vërtet të jetës. A është jeta një vuajtje e pashmangshme, apo është ajo një mundësi për të përjetuar bukurinë e ekzistencës, edhe në mes të vuajtjes? Filozofë të ndryshëm, si Arthur Schopenhauer dhe Friedrich Nietzsche, kanë reflektuar mbi këtë çështje, duke paraqitur qëndrime të ndryshme. Schopenhauer, për shembull, e përshkroi jetën si një cikël të pafund të vuajtjes dhe dëshirave të paplotësuara, ndërsa Nietzsche e pa jetën si një sfidë heroike që kërkon të kapërcehet, një testament për fuqinë. Kuptimi i vuajtjes në jetën njerëzore. Një aspekt thelbësor i këtij udhëtimi njerëzor është mënyra se si e përjetojmë dhe e përballojmë vuajtjen. Vuajtja është një pjesë e pandashme e jetës njerëzore, dhe nuk ka njeri që të ketë kaluar në këtë botë pa përjetuar një formë të saj. Por çfarë është vuajtja dhe çfarë kuptimi ka ajo në jetën tonë? Në shumë tradita filozofike dhe fetare, vuajtja konsiderohet si një provë e karakterit njerëzor. Në krishterim, për shembull, vuajtja shpesh shihet si një mjet për pastrimin dhe përsosjen e shpirtit, një mënyrë për të arritur një kuptim më të thellë të jetës dhe të besimit. Në budizëm, vuajtja është një nga katër të vërtetat fisnike, një fakt i pashmangshëm i ekzistencës që duhet të pranohet dhe të kapërcehet përmes ndriçimit të brendshëm. Ndonëse filozofitë dhe fetë ndryshme kanë qasje të ndryshme ndaj vuajtjes, një pikë e përbashkët është se vuajtja nuk është thjesht një gjendje negative që duhet shmangur, por një aspekt i jetës që mund të sjellë rritje dhe zhvillim të brendshëm.
kur e pranojmë vuajtjen si pjesë të jetës, ne mund të mësojmë nga ajo, të rritemi dhe të bëhemi më të fortë. Në këtë kontekst, vuajtja nuk është një pengesë për jetën, por një shteg përmes të cilit ne mund të arrijmë një kuptim më të thellë të vetvetes dhe të botës përreth nesh. Frika dhe mrekullia e ekzistencës. Ndonë se jeta njerëzore është e mbushur me vuajtje dhe sfida, ajo është gjithashtu e mbushur me momente të mrekullueshme, me bukuri të papërshkrueshme dhe me mundësi të pafundme për rritje dhe përmbushje. Njeriu, përmes vetëdijes së tij, ka aftësinë të përjetojë një gamë të gjerë emocionesh dhe përvojash, që nga gëzimi i thjeshtë i një ditë me diell, deri tek ekstaza e krijimtarisë dhe e dashurisë. Por është pikërisht kjo vetëdije e ekzistencës që sjell me vete një frikë të thellë. Frika e të qenurit njeri, frika nga vdekja, nga e panjohura, nga mundësia që jeta të jetë pa kuptim, janë aspekte të pandashme të përvojës njerëzore. Kjo frikë është një pasqyrim i faktit se jeta, me gjithë bukurinë e saj, është e përkohshme dhe e brishtë. Sidoqoftë, kjo frikë nuk duhet të na paralizojë, por të na motivojë për të jetuar me një qëllim dhe për të shfrytëzuar çdo mundësi që jeta na ofron. Në fund të fundit, është frika që na kujton vlerën e jetës, që na bën të kuptojmë se çdo moment është i çmuar dhe se duhet ta jetojmë me një ndjenjë mirënjohjeje dhe përmbushjeje. Një udhëtim i paepur. Jeta njerëzore, me gjithë sfidat dhe vështirësitë e saj, është një udhëtim i jashtëzakonshëm. Është një udhëtim që kërkon forcë, kurajo dhe një qëndrim të vendosur për të vazhduar përpara, pavarësisht nga pengesat që hasim. Të qenurit njeri është një përvojë e frikshme, por gjithashtu një privilegj i madh. Është një mundësi për të eksploruar thellësitë e ekzistencës, për të mësuar nga vuajtja dhe për të përjetuar gëzimet e thjeshta dhe të mrekullueshme të jetës. Në fund të fundit, jeta është ajo që ne e bëjmë. Ajo është një pasqyrim i zgjedhjeve tona, i mënyrës se si përballojmë sfidat dhe i mënyrës se si vendosim të jetojmë çdo ditë. Dhe ndonë se mund të jetë e vështirë, jeta është gjithashtu një dhuratë e çmuar, një mundësi për të krijuar kuptim dhe për të lënë një gjurmë në këtë botë. Kështu që le të vazhdojmë të jetojmë me kurajo dhe me një ndjenjë qëllimi, duke e shfrytëzuar çdo moment që na jepet dhe duke u përballur me sfidat e jetës me një qëndrim të paepur dhe të vendosur. Sepse në fund të fundit, jeta është një udhëtim që ja vlen të përjetohet, me gjithë bukuritë dhe vuajtjet që ajo sjell me vete.